Në tempullin e shtyllasit pran parkut arkeologjik të Apollonis, ekipi i shqiptaro-gjermani arkeologëve pret të nis punën për vazhdimin e grimimeve dhe përpunim shkencor të gjetjeve arkeologjike. Gjitha të gjetje që pam aty i përkasin qatisë të tempullit të shtyllasit. Dhe me thënë janë tjegula të tipeve dhe të prodhimeve të nërshme, të cilët dëshmojnë se të her pas here vetë qatia e tempullit ka pësu si thush nërhyrje, përshka kënofta si shnodhe dhe sot që thujet një tjegull e tjerë, na edhe ato janë të tipe dhe produkteve të nërshme, prodhimeve të nërshme. Tani ju je po punoj me materialin si që tash në fillim dhe kemi fillu me materialin nërtimor, pra sparit me tjegullat. Ato lahen, pastrohen, thahen pasaj, dhe pasaj fillojnë vizatimi si dhe fotografimi. Tune, ndahen ata kënarin si themin e një gjuhën shkencore, pra në pikpame tipologjike, dhe pasaj përgatitin për putim. Ju kujtoj se është një monument që zili ruhet i vetëm, një tempull dorik që i ruhet i vetëm në gjitha Adriatikun Lindor dhe që datën diku nga fundi shekullit 6, fillimi shekullit 5 para Krishtit. Grupi i punës ka zbarkuar në teren prej datës 1 shtator, por Këshilli Kombëtar i Trashëgiminisë Kulturore e Materiale ende nuk ka aprovuar lejen. Projekti kalon në Këshillin Kombëtar të Trashëgiminisë Kulturore e Materiale, ku merret leja e nevojshme. Tani ne jemi në pritje të kësaj leje dhe besoj që këto ditë do ta kemi edhe lejen. Si që shini, ekipi është i gatshëm, është përgatitur dhe sa po të marrin lejen e nevojshme, ne fillojmë gërmimet. Ekspedita do të zgjas 2 muaj dhe vjen si bashkëpunim shqiptaro-gjerman-rumun me pjesëmarrjen e rreth 30 studiuesve, student dhe bashkëpunëtor ndihmës.